zoti Thoçi është një prej politikanëve përqars, jo vetëm tashmë, po edhe në kalumen. Seriozisht i uroj jetë shumë gjatë, që diku mas një 20 viteve me po, se çka kanë më shkruar njerëzit për to. Mirëmbrëma shikues të nderuar. Këtë ditë bën një vit prej kur Hashim Thaçi mori postin e presidentit të Kosovës. Zoti Thaçi hyri në presidencë në një prej krizave më të mëdha me të cilat është përballur Kosova pas pavarësimit, ndoshta në krizën më të madhe të saj. Fillimisht zgjedhja e tij disi i vuri në defanziv protestuesit të opozitës, të cilët kishin bërë gjithçka që ta pengonin zgjedhjen e tij në krye të shtetit. Mirpo, opozita për asnjë moment gjatë kësaj kohe nuk ka ndryshuar qëndrim ndaj Zotit Thaçi. Për një vit presidenti s'ka arritur të mbledh pozitë opozit asnjëherë në zyrën e tij dhe në asnjë rrethon nuk është konsideruar si simbol i unitetit. Për të analizuar punën një vjeçare të presidentit, ne kemi folur me këshilltar të Zotit Thaçi, mbështetës, kundërshtar dhe natyrisht përfaqësues të opozitës. Pse Thaçi nuk mund të jetë edhe me tutje i pranueshëm për opozitën? A është izoluar ai ndërkombëtarisht dhe apo frigohet Zoti Thaçi nga gjykata speciale? Ju ftoj ta ndiqni dokumentarin e titulluar Një vit vetmi. Ai i suksesha më konë, si shkollë, si në punë, si që konë, pa probleme. Do të ruaj, do të kultivoj kushtetutën e Republikës e Kosovës. Prezidenti Thaçi është shumë i mirë i njoftu me kompetencat e ti, me detyrat e ti. Nga njëherë Zoti Thaçi po sillet si lideri një partije, jo si prezidenti shtetit. Gjykata speciale Zoti Thaçi po i rre si hije mbi kokë. Jo, më shumë me Kosovën si vend, sa me Hashim Thaçin si president. Kosova i shpallë shteti pavarë edhe mos me pas ekzistu Hashim Thaçi hiq. Timi të qartë në këtë pikë. Kur Hashim Thaçi ishte zgjedhur president, në salën plenare të Kuvendit të Kosovës, më shumë dëgjoheshin mbrohoritjet e protestuesve nga sheshi, sesa fjalimet e deputetëve. A ditë ishin lënduar dhjetra protestues, kurse për shkak të gazit lëcjellës që kishte lëshuar opozita në salë, disa deputet dhe përfaqësues të korit diplomatik kishin kërkuar ndihmë mjekësore. Hashim Thaçi u zgjodh në këtë post në një prej periudhave më kritike për Kosovën. Jo pak njerëz i kishin sugjeruar atij që të tërhiqej nga synimi për të marrë kreun e shtetit, të bindur se zgjedhja e tij do të provokonte një konflikt akoma më të madh politik dhe do të thellonte akoma më shumë ndarjen mes mbështetësve të qeverisë dhe atyre të opozitës.
por ky parashikim rezultoi i pasakt. Normalisht, kriza nuk u mbyll me 26 shkurt, por fakti se opozita e humbi një betejë në parlament i vuri në defanziv protestuesit që kishin bërë gjithçka që ta pengonin shkuarjen në thaqit në presidencë. Dhe ndodhi ajo që askush se besonte, në sheshin e njëjtë, ku mijëra njerëz kishin ngritur tenda dhe ishin zotuar për revoltë, deri në orën 20:26 shkurtit, në orën 21, mbështetësit e PDK-s kishin dalë dhe festonin duke hedhur madje edhe fishek zjarë. Protestuesit ishin prizon, tendat ishin hequr, sheshi ishte pastruar nga një cistern. Ndoshta, Hashim Thaçi ka menduar se gjërat tashetutje do të kthehen në vend të vet. Në fakt, parlamenti u zhbllokua, por opozita asnjëherë nuk ndryshoi qëndrim ndaj tij. Për një vit sa ndodhet në presidencë, Hashim Thaçi për asnjë moment nuk është konsideruar simbol i unitetit dhe s'ka arritur asnjëherë të mbledh forcat kryesore politike. Nëse e krahasojmë me paraardhësin e tij, presidentin Njahjaga, Thaçi s'ka pasur fatin të ketë në zyrë mysafir të shumë, e po ashtu, s'ja ka dalë të realizoj vizitat të rëndësishme jashtë vendit. Kryesisht, Hashim Thaçi ishte i vetëm gjatë këtij viti në presidencë. Nderuari kryetari i kuvendit Karaman, dhe në kryetari kuvendit e Bulgaris, Hajtov. Nderuari president Boniqi dhe ministër Ibrahim Zaki. Nderuari sekretari përgjithshëm Madani dhe nderuari sekretari përgjithshëm Kuatruqi. Hashim Thaçi u ngjit në presidencë në kohën kur duket se ishte bindur edhe vetë se s'ka çfarë të jap më në funksionet ekzekutive dhe në politikën e përditshme partijake. Për dy mandate në krye të qeverisë, qëllimet e tij ishin shtrimi i rrugëve për të cilat sigurisht kishte nevojë vendi, dialogimi me Serbinë sa për të kryer një obligim para partnerëve ndërkombëtar dhe pasioni i tij jashtëzakonshëm për të luftuar kundërshtarët politik çdo ditë, çdo moment dhe në secilën situatë. Bëni komandanta. Komandanta, kërë për të. Mendoj se pas zgjedhjes zotit Thaçi si prezidenti i Kosovës ka pas edhe një mund të them ashtu dro prej gjithve në Kosovë. Kur po them prej gjithve dhe po mendoj prej gjithve se mundet me pas destabilitet shumë më të madh. Edhe o kriju një farë ndjenje në atë kohë që ndoshta edhe nuk duhet me hedh shumë benzinë zjarr për shkak se me të vërtetë pakënaqësitë kanë qenë të mëdha. Më thonë zoti Thaçi e ka një pjesë të elektoratit që mbështet permanent, mirë po pjesa tjetër është goxha seriozisht kundër. Më thonë pjesa më e madhe e qytetarëve të Kosovës është seriozisht kundër zotit Thaçi. Edhe mendoj se ka pas një mobilizim për me provu me kontrolu pak së situatën në Kosovë. Edhe kjo mendoj se është arsyeja, nuk ka në arsye tjetër. Hero është mësuesi që edukon brezat e rinjit. Hero është bujku që prodhon bukën tonë. Hero është mjeku që shëron. Është minatori. Hero është ambientalisti që kujdeset për natyrën. Hero është studenti që ecë me trendet e dijes botërore. Heroni janë fëmijët që shkojnë në shkollat të cilat i ndërtuam me mundin tonë. Sot, hero është prokurori i mirë, është gjyqtari
i drejt. Hero është polici që ruan rendin ditë e natë. Hero është ushtari që garanton lirin dhe paqen. Sot i tha që deri në zgjedhjen e ti si president, është mësu të ketë pesh më të madhe politike dhe relevancë më të madhe politike dhe në 12 muaj të kaluar e ka pa i relevancën e ti. Në qëfar forme, në izolim prej perëndimit, ku ai as nuk është prit nga homologët e ti në shtetet perëndimore, e as nuk e ka prit ndë një homologët në Kosovë. Vizitat e ti ishin në Maltë dhe në Turqi, s'kisht ndë një vizit tjetër të nivelit ndërkombëtar transition për Kosovën. Autoritet mbi politikën e Kosovës nuk ka, sepse po të kishte me pas, ai demarkacion cilin ai e ka nënshkru do të ratifikohej, kështu që atë që ka kemi parë ne në kuvend është që ai nuk ka autoritet as mbi PDK-n, sepse ai është për versionin aktual demarkacionit, e ajo që ka shofim ne është që në kuvend nuk ekzistojnë 2/3 për atë këtë ratifikim. Dhe e kemi këtë taktikën e vjetër ti, për nuk është strategji, është vetëm taktikë, të faktorizimit në përmjet bisedave me Serbinë, që është e fundit, që ka pëndodhë, që të del nga izolimi ndërkombëtar. Kosova është republikë parlamentare, por presidenti ka një sër kompetencash të rëndësishme. Kushtetuta ishte hartuar në kohën kur vendi qeverisej nga Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, dhe kompetencat e shefit të shtetit ishin shtuar në mënyrë që ta kënaqnin Fatmir Sejdiun. Sot, presidenti i Republikës ka aq kompetenca sa pothuajse kanë edhe presidentet e vendeve gjysmë presidenciale. Kështu, neni 84 i kushtetutës sun rendit plot 30 kompetenca të presidentit, ndërto atë të komandantit të përgjithshëm të forcave të armatosura, të udhëhesit të politikës së jashtme, të garantuesit të respektimit të kushtetueshmërisë, të miratimit të ligjeve, shpërndarjes së parlamentit, po ashtu ai emëron dhe shkarkon gjyqtarët dhe prokurorët, emëron drejtorin, zëvendësdrejtorin dhe inspektorin e përgjithshëm të Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, emëron dhe shkarkon shefat e misioneve diplomatike, emëron guvernatorin e Bankës Qendrore dhe shumë e shumë kompetenca të tjera. Por duket se Thaçi kërkon akoma më shumë rol dhe kompetenca. Pa, sigurisht që dallon puna për shkak të vetë kompetencave që i ka s'pari kryeministri e mande edhe presidenti. Pra ka një ndryshim në dinamik, po edhe në vetë kompetencat e ti dhe sigurisht. Për fatë të kemi ditë që ka me bua president dhe sigurisht që kemi pas ko me marë me i shiku edhe njerë kretë kompetencat që mi u përshtat kompetencave, kretë puna mi u përshtat kompetencave të presidentit. Po prandaj, pasi që kemi pas ko mu përgatit edhe me prioritetet cila do t'i ketë presidenti Thaçin në kota me detyrën e presidentit, edhe prej ditës parë, prej fjalimit faktikisht në inaugurim, jo vetëm që më prezentu prioritetet, por edhe ka fillu puna në implementimin e atyre prioriteteve. Keni pa edhe vetë një prej hapave të parë ka qenë me iniciativa për konsolidimin më të tjeshëm të sundimit ligjit, më saksisht reforma e kodit penal, disa mangësi që janë identifiku në kodin penal, është formu grupi punus prej Ministrisë Organeve Kompetente, po me iniciativë presidentit, edhe është duke u punu që të gjitha ato mangësi me u mbyllë sa ma parë, me antementim të ligjeve, që të konsiderohet edhe më të tjeshëm sundimi i ligjit. Pasa një prioritet që kam qenë prioritet për këtë vit, është transformimi i FSK-s në Forcat Armatosura të Kosovës. Pra jemi duke foli për konsolidimin më të tjeshëm të shtetit Kosovës për brenda tash, edhe në komponentën e sigurisë, pra në garantimin e paqes, stabilitetit për gjithë qytetarët e Kosovës. Ky konsolidim, pra ishte studimi i ligjit siguria, por shkon edhe më tutje në afrimin
e gjitha komuniteteve, në kuptim të pajtimit politik, etnik të komuniteteve në Kosovë, që një farë mënyre fillojmë të punojmë në mbytyn e kapitullit të së shkuarës, edhe të punojmë në kapitullin e të ardhmes, me ndërtu një të ardhme për gjeneratat e tashme, po dhe trejat, në paqe, prosperitet, në dignitet. Këto janë ato prioritetet edhe atë të prezentuar, edhe të cilat është punu vitin e kaluar, edhe tash po punohet këtë vit. Pavarësisht kompetencave të shumta që ka presidenti, megjithatë, detyra kryesore e tij mbetet ajo e simbolit të unitetit. Por, a ka ndonjë gjë që Thaçi të jetë figurë e tillë? Absolutisht, jo, qëllimi i Thaçit kur nuk ka qenë me qenë unifikus. Por është një vit i suksesshëm, sepse janë kry punët dhe detyrat që i ka presidenti, për shkak të figurës Hashim Thaçit që ka qenë kryetari i partisë më të fortë parlamentare, dhe si figurë më e votume, ka pas lirinë e veprimit më të madh, se sa që zakonisht e ka një president, edhe është përzi ose i ka marrë për mi veti edhe çështje tjera që janë me interesin publik dhe kanë ndërmjetësu në gjetjen e zgjidhjeve. Ka qenë publikisht më shpesh, ka qenë edhe me komente dhe me parashikime ose me premtime, dhe ka kriju një përshtypje që është një president më i zotnushëm, por një president i cili nuk e harmonizon shumë një mendim ose një qëndrim, sepse është i vetëdijshëm për forcën e vetë që boron prej partisë, po dhe prej partnerëve të koalicionit. Dhe këtë rast, prej qlirimit të Kosovës deri tash nuk e kemi pas asnjëherë, sepse kur ka qenë presidenti Rugova, atëherë koalicioni i qeverisë ose opozita, ose e ashtu qytën kraj i luftës, ka qenë shumë më i fortë edhe shumë më kundështues dhe nuk e kalon shumë që të ndërmerë iniciativë, pe përmeni faktin e bisedimeve të Vienës, kur u nisën vitin 2003, pikrish për shkak të opozitës, që ishte komplet kundër, për shkak kryeministit ty në Bajram Recepi, i cili e refuzoi me ardhë, bisedimet u shtyjnë për 2 vjetë, në këtë bazë, mendimim, u shtyjë edhe shpallja pavarësisë për as vjetë, për 2 ose 3 vjetë. Ilir Deda e Imer Mushkolej nuk pajtohen me asgjë që thot Ramush Tahiri. Si pas tyre, Thaçi, jo që nuk ishte unifikues, por gjatë gjithë kohës ishte faktor përqarës. Kom përshtypjen si gjatë këti vitit parë në kryet shtetit, zoti Thaçi gjatë gjithë kohës o përpjek që të paraqitet ai që nuk ka shëndërtet, respektivisht ashtu që farë nuk ka shëndërtet. Kur thëmë këta, kam parasysh përpjekjet e tij për t'u paraqitë si faktor unifikues, që në fakt unë besoj se nuk është i tillë, përkundrazi, është një prej politikanëve përqars, jo vetëm tashmë, por edhe në të kaluamën. Është paraqitë ose është përpjekur të paraqitet si më thon garantues i sistemit të drejtësisë. Në fakt nuk është i tillë, ose nuk ka qenë i tillë edhe gjatë gjithë kohës sa ka qenë gjatë dy mandateve në krye të qeverisë së Kosovës. Ndërkohë që po ashtu është përpjek të paraqitet edhe si them shumë i kujdesshëm, shumë i ofert me qytetarët, sidomos me qytetarët e komunitetit serb, me këto vizitat shpeshta që i ka bënë për vendet ndryshme të Kosovës, por që gjatë kohës sa ka qenë kryeministër, besoj se ka mundur të bëj shumë më shumë se sa tash në cilësinë e presidentit. Pra, në një farë forme, e kam pasë zoti Thaçi më tepër është shfaq jo si përmbajtjen, kuptimin e asaj që ka vërtet ofron, mirë po si një formë, mënyrë që ta përmirësoj imazhin e ti në çdo mënyrë dhe me çdo mjet. Jo, dini, zoti Thaçi nuk ka, të më thonë, sfidën më të madhe, kur të shefti që cilat janë kompetencat e prezidentit, ai nuk po mundet me udhëheq politikën e jashtme të Republikës Kosovës, sepse nuk po ka qasje me jashtë. E një pri funksioneve kyqe të prezidentit shtetit është udhëheqja me politikë të jashtme, naturisht në konsultim me kryeministrin.
E dyta ka të bëj me këtë përfacimin e një lloj uniteti. Tash uniteti është edhe partijak, po edhe mbi partijak. Po? Ne nuk kemi pas një iniciativë të Zotit Thaçi të ndërtoj konsensus në Kosovë. Po atë që kemi pas është që o zgjedh president, a edhe më tutje vazhdon me qëndrim për qartë, si për shembull çështja e demarkacionit. Për demarkacion Kosovës i vyn konsensus. Ai njëjt ka qëndrim për qartë sa i përket bashkisë të komunave sërbe, neve na duhet konsensus. Të me thonë, për çështje, gjitha çështje cilat shteti tonë e politikës tonë i duhet konsensus, prezidenti i cili duhet të ndërtoj atë konsensus, nuk e ndërton atë, sepse ka rol për qartë, edhe kjo është ajo zhvillimi i ti politik. Tash, nuk ka qasje me përëndim, nuk mund të unifikoj vendin, bon veprime iracionale, fillon pa kur farë procesit konsultimit publik, reformën zgjedhore, jep propozimet e ti, veprimet një anshme, dhe thonë, ka një loj, jep deklaratat pa matuna, pa menduara mirë, ti e shef që institucioni cili duhet të jep stabilitet shtetëror, nuk është duke e bë edhe një loj koherence, konsistence, nuk e ka një duke, nuk është duke vepru në këtë mënyrë, e tash prap kthehet aty, që edhe unë përfundoj kështu, ky e don fakturizimin e tij nëpërmjet dialogut me Beogradin. Pa konsenzus me partitë politike të tjera, dhe po Zoti Thaçi, në çfarë do funksioni që mund të jetë, nuk ka kredibilitet ta vazhdoj këtë proces të dialogut me Serbinë. Sepse për shkak këtij na i kemi shkeljen e kushtetutës dhe bashkinë e komunave sërbe, zvaritjen e një pranimin e një procesi me parime ka të gjata që për 6 vjetë s'ka normalizim, apo kupton, një lloj gare deklaratave sa nxitse, sa jo, po asnjë prej asaj çka do duhet bënte presidenti, ajo është uniteti i vendit tonë. Presidentja Yahya Aga, pavarësisht se ishte kritikuar për shumë çka, ajo kishte arritur të jetë faktor unifikues në disa prej situatave të rënda, me të cilat ishte përballur vendi. Megjithse, pa rezultat gjatë blokadës së koalicionit Lvan, ajo kishte mbajtur një sër takimesh me kryetaret e të gjitha partive politike. Hashim Thaçi ka tentuar disa herë që t'i mbledh krerët e partive, por nuk ja ka arritur, vetëm në një rast, kur ishte i pranishëm ambasadori i SBA-s, në presidencë kishte hyrë edhe Ramush Haradinaj, kreu i AK-s, por edhe ai, pas disa minutash, kishte dalë jashtë. Ndërkaq, Ardian Arifaj, këshilltari Thaçit, nuk pajtohet me këtë. Definitivisht po, e keni brejtë edhe gjithmonë i fton gjithë nuk bën pra dalime në pronësimet e ti, apo në hapat e ti, apo në politikat e ti, nuk bën dalime në mes partive politike, gjithmonë flet për tër spektrin politik, pa bën dalime, kjo shej pra e veçosjes e ti si një presidenti që i përfaqëson të gjithë në kuptim edhe të spektrit politik. Kjo ka ndodhur për shembull me iniciativën për vazhdimin e reformës elektorale ose për finalizimin e reformës elektorale, por edhe me iniciativa të tjera në cilat sigurisht kërkohet një përfshirje sa më e madhe e të gjithë spektrit politik. Edhe pra partive politike edhe kuptim të partive të komitetit shumicë, pra si komitetit shqiptar, po dhe përfshirjes etnike, apo rajonale, apo krejt. Si pas ti, fakti që në presidencë nuk shkojnë përfaqësuesit e vetëvendosjes, nuk e dëmton misionin e presidentit për të qenë faktor unifikues. Nuk mund të thuë që e afektojnë edhe punën e ti si president. Është president i institucioneve, i zgjedhur për institucioneve të Kosovës.
që punon për promovimin, konsolidimin e shtetit Kosovës, të institucioneve të Kosovës, është vërtet që ka në spektrin ton politik subjekte politike që në fakt janë kundër institucioneve të Kosovës, se kanë ideologji tjetër, kanë projekte tjera, nuk janë në favor të fuqizimit të institucioneve shtetërore të Kosovës, edhe normalisht aty mundet me pas pastaj edhe kundështime apo mos pranim të vetë institucioneve të Kosovës, se nuk jemi duke folur për Hashim Thaçin si personalitet, jemi duke folur për institucionin e presidentit. Kjo është një prej vizitave të rralla ku Hashim Thaçi u trajtua plotësisht si një president. Natyrisht, fjala është për një vizit në Turqi, te presidenti Recep Tayyip Erdogan, i etabluar tashme si një lider autoritar dhe shtypës i lirive dhe të drejtave të njerëzit. Merhaba Basker. Me thonë që është vazhdimësi e një performancët, një personaliteti tepër egocentrik. Me thonë është i fokusum të vetë vetja, të ajo se si duket, tjera t'i ka mëlmesa, mund të themë, me thonë. Duket që ka qenë tepër i mërzitun, nëse guxoj me thonë ashtu, për shkak se ka qenë i izolum ndërkombëtarisht, do të thonë nuk ka pas ndonjë pranim serioz ndërkombëtar, që ka qenë e krejt e kundërta me presidentin Yahya Aga, e cila nuk ka pas kurfar fuqie politike, mirë po si person, si individ është pranu shumë ndërkombëtarisht. Sot i thonë që nuk është pranu ndërkombëtarisht, na kujtohet që as urimet nuk i ka marrë si që i marrin president e veneve të ndryshme të botës, as prej veneve që na ka njoft. Nuk ka pas në një vizit serioze zyrtare ose në një takim serioz me në një homolog ti. Është knaq me presidentin e Turqisë, zotin Erdogan, për shkak se ka qenë presidentin i veni matë madhe dhe i vetmi ndoshta prej veneve matë mdha që e kanë pranu. Në të njëjtën kohë, krijohet përshtypja që zoti Thaçi është tepër shumë i ngarkuar me mundësinë e ndonjë akt akuze prej dhomave prej gjykatës speciale, them ashtu. Një gjë që nuk ja dëshirojmë as ne as kërkush, nuk ja dëshirojmë as kujt, po duket që është shumë i preokupuar. Edhe duket që shumë lëvizje i bën eksakt për me provu me sjell situatën asisuaj që duket vetë si i vetmi njëri që mundet me qenë mbajtësi i stabilitetit ose vazhdusi dialogut ose në gjashën diçka, me shëndru veten në të pa anashkalushëm, po për vetje ko. Po, edhe promovimi është një lloj suksesi, do me thonë, në atë bazë nuk është kundërshtu se promovimi ti, është fakt që kjo për promovon veten, është fakt, përshtypja ime, është edhe përshtypja që del në opinion, që kjo po përgatitet edhe për një mandat prej zgjedhjeve drejt për drejtja, dhe gjithashtu e ka marrë iniciativën për ndryshimet kushtetuse, dhe me thonë edhe reformën zgjedhore, që pat ngecë shumë vjetë, edhe pse pat punu komisioni, por gjithashtu edhe ndrimin edhe forcimin e kompetencave të presidentit, sepse deri tash zgjedhjet kushtetuse ka një ambivalencë në këto çështje. Unë personalisht nuk kam pritë se do të ketë, si më thonë, vizita më të shpeshta. Kam parasysh tu se nëse krahasojmë të azojmë pasardhësin e ti, presidentin Yahya Aga, ajo ka qenë njerëzakonisht ka bo vizita shumë të mëlla, jarëzakonisht e pranishme në për këto vizitat jashtë shtetit, ka bo vizitat shumë ta. Zoti Thaçi nuk e ka arrit këtë për kunder dëshirës, për kunder, si më thonë, vullnetit ti që për të bërë një gjë të tilë, nuk besoj se kjo është
rastësishme. Mirë po kjo bëhet pikrisht ose kjo ndodhë për faktin që siç e tham mbi të edhe pse jo formalisht ekziston një hije dyshimeve për të bëmat gjatë kohës së luftës ose pasaj dhe besoj se edhe qoftë homologët e tij, qoftë zyrtarë tjerë të shteteve përëndimore kanë një farë rezerve kur është punat qoftë ftesat për të, qoftë tek ardhja në Kosovë në vizita zyrtare. Pastaj pjesë tjetër është se çfarë angazhimi ndërkombëtar ka pas zoti Thaçi në kuptimin e kompetencave që i ka dhe me kushtetut, që ka të bëjë me politikën e jashtme, edhe rrjedhimisht me njohjet për shtetin e pavarur të Kosovës që është një farë përgjegjësi e përbashkët edhe me ministrinë e jashtme. Në presidencë krenohen edhe me vizitat e shpeshta të Thaçit në Vatikan dhe një vizit në Maltë, ku shefi i shtetit u shfaq me një komplet toksido bukur të ngusht. Good morning. It is truly an honor to welcome His Excellency President Hashim Thaçi in Malta for this historic state visit. Është një nder që të mirë pres për një vizit zyrtare shtetërore në Maltë, shkëlqesinë e ti presidentin Hashim Thaçi. Ka pas një vizita jashtë shtetit. Disa faktikisht është dashtë ma në lupë për shkak zhvillimeve të brenda në Kosovë, por të gjitha vizita që i kemi kërkuar janë realizuar. Ndonëse me protokoll shumë ma gjatë merë përgatitja një vizite në nivel presidencial se sa e nivelit kryeministit apo nivelit ministrit, për shkak natyrës së punës, pra s'paku 6 muaj më herët duhet të kërkohen, të dërgojnë kërkesat për vizite, mandej të realizohet vizita, ka shumë detaje protokollare, ajo është vetë natyra e punës së kreut të shtetit, por ka pas kur e ka nisë me Sloveni, bilaterale, Bulgari, Vatikan, ka qenë vizit shumë e rëndësishme, shumë e vlerëshme për Kosovën, pastaj ka pas në Kanadë, në Shqipëri, në Maltë, në Turqi, Shëba, pra nuk jonë vetëm 2-3, jonë ma shumë se sa 2-3, bilaterale jemi duke folur, kur presidenti ka vizitu shtetin, në cilësine e kreut shtetit, edhe është prit në si kreu shtetit, prej kreut shtetit, me ato procedurat më të larta protokollare shtetërore. Mandej, kemi forumit rajonale, është Bërdo Brione, është SCCP-a që po mbi në mend, forumet transishme ndërkombëtare. Mandej, është e rëndësishme për Kosovën edhe pjesëmarrja qoftë në Rio. Duket si event sportiv, po në fakt është një mundësi shumë e mirë për Kosovën që të takoj zyrtarët e gati krejt vendeve të botës. Është një ambient në cilin ti për një javë, ke pas takime me presidentet të cilet nuk i takon në kushtet tjera, ka qenë mundësi shumë e mirë, pra të përfitojmë në fitum me pesmarin, me medaljën e artë tjetë, krejt ato, por ka qenë një përfitim politik, përshkak se presidenti Thaçi ka pas mundësi me taku homolog të vendeve të ndryshme që ende nuk e ka njohur Kosovën, me të cilet faktikisht është thyer akulli, ka filluar komunikimi edhe do të vazhdo tashme komunikim me ato shtete me cilat jemi takuar atje. Jo, ma shumë me Kosovën si vend, sa me Hashim Thaçin si president, sepse roli Kosovës në marrëdhëniet ndërkombëtare ka fillu të bjerë, edhe vendet tjera kanë problemet e tyre, dhe ndonjëherë vizita bëhet vetëm vizit kurtoazie, por nuk mund të ofrojnë diçka, nuk mund të ketë ndonjë marrëveshje, ose ndonjë iniciativë rajonale ose globale, por disa çështje, për shembull ne kemi takimin e 8 presidentëve të rajonit dhe aty Kosova ka hy e barabart dhe e vazhdon pjesëmarrjen. Ma herët e kemi pas 4 vendet e Ballkanit takimet, jo hek dorë, edhe Kosova ka hek dorë prej asaj se kemi ngrit në nivel më të lartë, ku janë gjitha vendet e Jugosllavisë plus Shqipëria, ndërsa te marrëdhëniet bilaterale
Kosova ende nuk po i tregon kapacitetet, edhe aty ku ka ambasador, për ngritjen në nivelit këtyn e marrëdhënieve, sidomos ekonomike, arsimore, shkencore dhe tregtare e tjera, dhe në këtë rast edhe roli i president vendit, po dhe kryeministrit, edhe ministrave të tjerë duket që ka rënë. Dhe në këtë punë neve na nevojitet një strategji e politikës jashtme, e cila do të ishte më agile edhe më e depërtueshme. Imazhi i Hashim Thaçit në arenën ndërkombëtare u dëmtua jashtëzakonisht shumë pas publikimit të raportit të Dick Martit. Aty, senatori zviceran hedh akuzat të pështira në adresë të presidentit aktual. Pikërisht në bazë të këtij raporti, Kosova u detyrua të themeloj dhomat e specializuara, si quhet zyrtarisht gjykata speciale. Shumë kush beson se liderët e vendeve të ndryshme po hezitojnë të takojnë Thaçin, meqense ai mund të trajtohet në këtë instancë. Asë që i kemi vrejt hetuësit kur kanë gjenë ata në Kosovë. Kështu përgjigjet Arifaj kur pyetet nëse po ndikon të Thaçi aktiviteti i hetuësve të gjykatës speciale. Por, ndryshe mendon Ardian Gjini i AK-s. Ai thot se pikrisht vizitat e Thaçit në varrezat e serbëve të vrarë pas luftës e dëshmojnë frikën që ka ai. Po du me undale dhe me tregu, me provu me spjegu pse e bon për vete. Shikoni, detyra kryesore e presidentit Kosovës është me i bind shqiptart me fillu me u pajtu me serbt. Edhe këtë detyr mendoj duke i pas parathysysh gjitha rrethanat, duhet mi pas presidenti. Do thonë me indimu popullit vetë, me kuptu që mi pas sa ma afër të ardhmen, edhe paka shumë me fillu të kalumen me mësun librat historisë, jo mi majtë shumë afër. Edhe kjo është e kuptushme. Një president e ka për detyrë mi bo këtë punë. Po presidenti thot që nuk e ka për detyrë me i bindë serbët me i falë shqiptartë. Këtë detyrë duhet mi pas presidenti Serbisë, ose udhëhecit serbë të Kosovës. E di që është ndërlidhur. Po kredibiliteti i Zotit Thaçi nuk më rrin deri aty sa me veprimet e veta me i bindë serbët me i falë shqiptarët, ose që është e çuditshme që kanë me na falë ta neve. Kjo është arsyeja pse nuk është kuptu, në fakt është kuptu drejt kjo qasje Zotit Thaçi. Edhe njëherë duhet me pas kujdes kur flasim se cili prej nesh. Nuk është keq me nderu viktimat. Po nëse qëllimi është me i bindë shqiptarët e Kosovës, se duhet gradualisht me fillu një farë procesit, pajtimit mes dy shteteve, atëherë Thaçi nuk mundet me i bindë serbët. Duhet me provu me i bindë shqiptarët, e kom i farë njerën që asë shqiptarët s'mundet me i bindë. Thonë, kjo e ka bëtë kundërten. Ka fillu me provu kinëse me i bindë serbët, që ne kemë u kujdes për ju dhe i respektojmë viktima tuja që në këtë fazë, të zhvillimit esencialisht nuk duhet me qenë detyre ti. Kjo është ajo që na bën me besu që edhe këto veprime i ka bo për më shkëtu lëkurën e vetë. Ilir Deda konsideron se këto vizitat të presidentit Thaçi i kanë shkaktuar dëm të madh Kosovës. A dini qysh, Zoti Thaçi e ka pas një strukturë jashtëzakonisht interesante. Militantët e PDK-s, ata duhet me i vetë ai çka po mendojnë për këtë punë. Për mua çka ka qenë shokuese, ka qenë niveli i barazimit në ditën kur ka shku nitë familja Berisha në Suarek dhe më një herë ka bërë vizitë në Hoqë të Madhe. Barazimi është problematik shumë i madh. Nuk mundesh ta barazosh
masakrën e shtetit sërb ndaj familjes Berisha dhe dhe atë që ka ndodhur në Hoxhë të Madhe, nuk mundesh. Ajo që është më brengose është heshtja totale e mediave në Kosovë për atë barazim, ku nuk përmendet që ky ka qenë te familja Berisha. Apo e dim, dhe bashkë më intereson me ditë që ata militant të PDK-s, çka mendojnë ata për këtë. E tash çka ekziston këtu? Zoti tha që ka është në një frikë shumë të madhe që mund të jetë në listën të akuzuarve gjykatës speciale. Dhe ajo çka mua në funksionin e deputetit më brengos, është si mundet presidenti i një shteti të pranoj funksionin e tillë me frikë që mund të ketë akt akuzë ndërkombëtar. Kjo është brengose. E dyta, çakordancë, ai nuk shifeni presidenti i shtetit tonë duhet ta përfaqësojë një lloj uniteti të Kosovës, unitet të popullit. Ne derisa duhet t'i dënojmë gjithmonë vrasjen e çdo kujt që ka ndodhur në Kosovë, natyrisht që edhe të bashkisë serbe në Kosovë, të komunitetit serb. Po nuk mund të bëhet paralelja e barazimit. Jo që vrasja o vrasje, është e dënushme, po nuk ka pas luftë qytetare në Kosovë. E atë që ka përbën zoti tha që është se ka pas luftë qytetare në Kosovë. E nuk ka qenë ashtu. Sepse ai vetë ka qenë një prej njerëzve cilë të ka udhëheq luftën për shlirim të vendit tonë. Kështu që është ajo nuk le shihet mirë veprimet e pamenduara mirë për shkak të një frike, se atëherë ti po merr veprime në bazë të jo racionalitetit tënd, apo? Gjykata speciale nuk është produkt i vendimeve politike të gabuara. Nuk duhet të shikohet si ndeshkim, por si avantazh për të vërtetën për Kosovën. Presioni ndërkombëtar për themelimin e saj ka ardhur si rezultat kryepot i përvojës së keqe në mbrojtjen e dëshmitarëve, pra të kërcënimit apo vrasjes së tyre. Gjykata speciale të paktën prej momentit kur zgjedh president ose gjatë kohës sa është president, zoti Thaçi po i rre si hije mbi kokë. Një farë forme çdo projektim edhe nga opinioni publik, mirë po edhe nga ana e opozitës kryesisht, bëhet me, si më thonë, të pas parasysh ndikimin që mund të ketë gjykata speciale nesër nëse ndaj zotit tha që ngritet akt akuzë. Kështu që edhe në këtë aspekt nuk mund të shihet ose nuk është pa gjatë gjithë vitit parë të qenit president, ndaras nga efekti që mund të ketë gjykata speciale ose që do të kishte gjykata speciale po që se ndaj zoti tha që do të ngrit një akt akuzë. Se Hashim Thaçi është nën presion të gjykatës speciale, u pa edhe këto ditë kur ai shpalli hero Hakim Erin, një aktivist i LDK-s i vrarë pas luftës, vrasje për të cilën vëllai i tij Imer Imeri akuzonte direkt shefin aktual të shtetit. Kur jam burgosur, Hashim Thaçi u kon drejtar i përgjithshëm i UÇK-s. Kur jam burgosur, kur mu ka vrarë vëllau, u kon kryeministër i përkohshëm i Republikës Kosovës. Është kon ministri i Renit Recep Selimi. Mos thuhet që qita dy persona nuk e din kush e vrau Hakimirin. Paralelisht, ai është edhe nën presion të egos së tij për të qenë i pari gjithka, edhe në dialog me Serbinë e edhe në ndaljen e trenit kur qeveria po flinte. Po është çështje e karakterit njeriu. Edhe një herë njerëzit në politikë marrin një detyrë edhe provojnë sa më mirë me kryer atë detyrë. Edhe këta njerëz janë njerëz normal në politikë. Cila do të thotë detyra e bën maksimumin me kryer atë detyrë. Përderisa zoti Thaçi do të më marr krejt. Ai kur ka qenë kryeministër, sjell si president, tani si president sillet edhe si kryeministër edhe si president, do të ka të bëjë me karakterin, më thonë, me i grabit gjitha, edhe me një fiksim ti për më udokë si dikush që është pjesa ma kryesore historike e këti veni. Unë menoj që i dëshërë jetë gjatë, edhe besoj që ka me orë një kohë kur ka mu befasu vetë.
kur ka me pas se qysh e shohin njerëzit edhe qysh ka me pa historia. Ardian Gjini për ta vërtetuar këtë që thot, evokon edhe një kujtim nga negociatat për zgjidhjen e statusit final në Vjenë. Ai përmend, shemu ta marim bisedat në Vjenë edhe thot që unë kom pranu me qenë pjesë e bisedave, po ne kem qenë një grumull i madhi njerëzve që kem qenë protagonist këtë kohën edhe na dim që thot që e ka kushtzu Kosovën me qenë pjesë e bisedave edhe është kërcnu me protesta, me mosbindje civile, më kujtohet takimi i parë në Vjenë, më thonë mbledhjen e grupit unitetit, tha që ka thonë eksplicit, edhe jo ndiku edhe një 12 dëshmitar, ose uni udhëheqe ose dal kret edhe e priqi këtë proces. Tash po na thotë që o pajtu, ka bo sakrific, ka insistu vet. Nuk ka qenë faktor unifikues asnjëherë, nuk e ka pas qëllim unifikimin. Aq ma keq tash jo vetëm që nuk është unifikues mes forcave tjera politike dhe partisë cilën e ka udhëheq dikur. Mirë po duket që nuk është bash unifikues as në partitë vetën, masi s'është vetë. Hashim Thaçi në qastin kur u zgjodh presidenti i Kosovës, lulët që i adhuruan antarët të partisë së tij i adhuroi Teuta Rugovës, vajzës së ish-presidentit Ibrahim Rugova. Ky ishte gjesti i parë që tregoi përpjekjen e tij për të qenë figurë e pranueshme prej të gjitha paleve. Synim ky pothuajse i paarritshëm. Hashim Thaçi është tashmë politikani më i gjatë në skenën politike të Kosovës, kryesisht për shkak të aftësive të tij për të ndryshuar varësisht nga interesat e tij personale. Ai është prototipi politikanit që s'ka as dashuri, as urrejtje, ka thjesht interesat e tij, siç do të thoshte njëherë gazetari Andi Bushati. Por kjo strategji që i ndihmoi aq shumë në fitoret e një pasnjëshme si kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, po rënon çdo ditë më shumë si president të Kosovës. Shikues të nderuar, kemi ndjekur kështu dokumentarin Një vit vetmi. Shihemi pas një jave. Natën e mirë.